Jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Artan Maliqi. Shikues të ndëruar, mi mbroma, mirë se vini në edicionin e lajmeve qëndrore në Tribuna Channel. Fillimisht le të ndjekim titujt kryesor që na kanë shoqëruar ditën e sotme. Raportimi për vetvrasjet po nxit raste të reja, mediat po shkelin etikën dhe nuk po penalizohen. Vdes baba i heronjve dhe i kryeministrit Haradinaj, Hilmi Haradinaj, vlerësohet si njeriu që dha shumë për Kosovën. Rahovesi me miliona euro dëme nga rreshjet, komuna kërkon ndihmë nga qeveria. Maqedoni i Greqi nënshkruhet marrëveshje historike, dy shtetet kishin një kontest 25 vjeçar për emrin. Vazhdojmë mërgjësisht, në orët e hershme të mëngjesit ka vdekur Hilmi Haradinaj, babai heronjve shkëlqen Eluan Haradinaj dhe i kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj. Me këtë rast, liderët shtetëror kanë shprehur ngushëllimet e tyre, ata vdekjen e Haradinajt po e shohin si humbje të madhe për vendin. Hilmi Haradinaj, babai i dy heronjeve të kombit Luan e Shkelzen Haradinaj, si dhe i kryeministri Ramush Haradinaj, ka vdekur sot në orët të hershme të mëngjesit. Ai ndroi jetë pas një sëmundje të rëndë. Lajmin e ka konfirmuar pas mesnatës vetë kryeministri Ramush Haradinaj. E vdekja Hilmi Haradinajt ka pikluar edhe udhëhecit e institucioneve në vend. Presidenti i vendit Hashim Thaçi e ka vlerësuar lart kontributin e babait të kryeministrit Haradinaj. Thaçi ka thënë se Hilmi Haradinaj ishte burr i urt, i matur dhe adetari të devotshëm, i cili dha shumë për Kosovën. Fjalë të mëdha për Hilmi Haradinaj tha dhe zëvendës kryeministri i Kosovës Begjet Pacoli. Ai tha se Haradinaj dha gjithçka që kishte për Kosovën. Edhe kryetari Nisma Socialdemokrate Fatmir Limaj shprehu pikëllimin e tij pas këtij rasti. Ai e vlerësoi Hilmi Haradinaj si burr me vlera të mëdha. Ngushëllime për të ndjerin shprehu edhe kryeparlamentari Kadri Veseli. Ai tha se Hilmi Haradinaj e njohu në ditët e vështira për Kosovën. Atëherë kur së bashku me djemët e tij e qindra tjerë nga e gjithë Kosova krijuan ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Kreu i LDK-s Ista Mustafa nuk ka lënë pa kujtuar kontributin e madh të Hilmi Haradinajt për lirinë e Kosovës. Mustafa madje më tha këtë veçantë, ka thënë se baca Hilmija ka dhënë Kosovës dy djemt e tij, Shkëlzenin e Luanin. Ndërkaq lideri lëvizjes vetëvendosja Albin Kurti tha se Hilmi Haradinaj luftës për çlirimin e Kosovës ja dha katër general e dy dëshmor. Telegram ngushëllimi kanë shkruar edhe veteranët e UÇK-s. Kryetari i Partisë Socialdemokratë Shpenda Meti ka shkruar se Hilmi Haradinaj do të jetë gjithmonë simbol i qëndrueshmërisë, trimërisë e sakrificës për të mirën e përgjithshme. Gjatë ditës tek familja Haradinaj në Gloxhan ka qëndruar edhe presidenti i Shqipërisë Ilir Meta. Meta ka shkuar për të shprehur ngushëllimet e tij familjes Haradinaj. Meta tha se Hilmi Haradinaj ishte burr i ade dashurisë dhe që dha shumë për Kosovën. Përderisa të pikëlluar për vdekjen e babait të kryeministrit, janë shprehur edhe deputet e zyrtar të lartë të AK-s, të cilët e kanë cilësuar vdekjen e Hilmi Haradinajt si humbje të madhe për Kosovën. Ndryshe, kryeministri Ramush Haradinaj ka bërë të ditur se varrimi të babait të tij, Hilmi Haradinajt, do të bëhet të hënën me 18 qershor në ora 14 në Gloxhan. Shokt, edhe ushtrinë qirimtare e qizis pas. E një imami i një xhamie të Rahovesit, Bedri Bytyqi, ka shkelur të gjitha rregullat e bashkisë islame kur ka dhënë vlerësime se në ceremoninë e varrimit të babait të Ramush Haradinajt nuk duhet të shkojnë hozallarët. Këtë qëndrim skandaloz, imami e ka dhënë pa kohë pasi ka vdekur Hilmi Haradinaj, babai i kryeministrit të Kosovës. Bedri Bytyqi, i cili nuk ka përfillur rregullat e bashkisë islame, që imamët nuk duhet të bëjnë veprime që lëndojnë persona të tjerë. Lajmin se ai nuk është pjesë e bashkisë islame e ka konfirmuar edhe vetë kryeimami i Kosovës Sabri Bajgora.
Pas thirrjeve skandaloze ndaj të nxjerrit Hilmi Aradinaj është përzënë nga ky fshat. Banorët kanë thënë se menjëherë pasi që e ka postuar bytyqi statusin e tij në rrjetin social, këta banor kanë shkuar në shtëpinë e tij, por që ai i kishte mbyllur derën dhe nuk i është përgjigjur thirrjeve të tyre. Lidhur me këtë rast, ka reaguar edhe i pari i kësaj komune, Smail Latifi. Ai ka thënë se organet e ligjit dhe rendit në këtë rast duhet të bëjnë punën e tyre pasi gjua urrejtjes dhe mosdurimit përbëjnë shkelje edhe të ligjeve të Republikës së Kosovës. Nuk janë të pakta raportimet për vetvrasjet, madje ato po përcillen me detaje dhe pamje jo etike. E raportimet të tilla studiues të medjes dhe psikolog po thonë se nxisin vetvrasje të reja. Ja se si u vetvra i riu, ja se si u gjeti vetvrar, vetvritë duke u hedhur nga lartësia, janë vetëm disa nga tituj që lexuesi mund të hasë në medje, por të cilat nuk janë të ralla, e këto shkrimje përcillen me fotografi, detaje të vetvrasjeve dhe me pamje tjera jo etike. E raportimi për dukuri të tilla, të cilat me sjerrash janë të detajuara, dikojnë në nxitjen e vetvrasjeve të reja. Kështu po thotë edhe profesoresha etikës në media në Fakultetin e Filologjisë, Remzie Shahini Hoxhaj. Ta jo do të zgjonte ndërgjegjen edhe të atyne të cilat thash janë me një fazë latente. Mandej është më spërdorimi i fotove nga vendin gjarjes për përshkrimin e metodave me cilat të shkry vetvrasja, që zakonisht në Kosovë në kohën e fundit është bo shumë evidente kjo punë, ku janë ekspozu për mes fotove ose gjerimeve, format se se njerëzit kanë kry vetvrasja. Si pasaj, kove të fundit ka pasur mjaft shkelje etike nga mediat, mirë po nuk ka pasur ndonjë penalizim nga institucionet të cilat i monitorojnë mediat. Për televizionet është përgjegjës se Komisioni Pavarur i Medjave, ata bëjnë monitorime dhe në raste tila, mu më thonë drejtën, më shdok shumë e qudishme që prej rasteve të fundit që ka ndodhë nuk ka pas ende në shtanë i penalizim të ndonjë televizioni apo të ndonjë media online për raportimet që janë bo, si të tila, që kanë qenë njërë zakonisht doptave jo profesionale. Se raportimet e tila nxisin vetvrasje të reja, po thotë dhe psikologu Adem Shala. Natyrisht që kjo mundet me shkaktu edhe dramë të përgjithshme shoqërore, sepse raportimet detale, thashë edhe njëherë, mund shkaktojnë të çrregullime ose një farë mënyre disbalance shoqërore dhe akceptim të kësaj situate. Mediatizimi lajmeve për vetvrasje sipas studimeve tashnjie si Weather Effect, sipas të cilit ndikon në përforcimin e bindjeve tek persona të tjerë, të cilët këta persona e kanë kërkuar aq shumë. Në disa vende mediat kanë ndërprerë raportimin e vetvrasjeve dhe është vërejtur rënje e numrit të këtyre rasteve. Janë bërë tashmë 4 vjet nga heqja e barrikadës e cila ishte vendosur nga strukturat paralele serbe mbi urën kryesore të Ibrit në Mitrovicë. E pas kësaj nga po të njëjtit ishte ndërtuar një park e pastaj muri. Të dyja këto janë hequr, por ura sërish nuk u lëshua me arsyetimin se bëje po rinovon. Përfaqësuesi i qeverisë së Kosovës për dialogun me Serbinë Avni Arifi po thotë se tashmë nuk ka asnjë arsye që ura të mos hapet, por kjo do të jetë vetëm çështje e vendimit politik në raundin e ardhshëm të dialogut me Serbinë. Edhe 4 vjet nga heqja e barrikadës mbi lumin Ibër në Mitrovicën e Veriut, ura po vazhdon të mbetet ende e bllokuar. E përfaqësuesi i qeverisë së Kosovës për dialogun me Serbinë Avni Arifi ka deklaruar se punimet në urën kryesore mbi lumin Ibër në Mitrovicë kanë përfunduar dhe nuk ka asnjë arsye të mos hapet, por kjo çështje tashmë i përket vetëm një vendimi politik në raundin e ardhshëm të dialogut me Serbinë. A i ka thënë se serbet ka një kërkes qesharake lidhur me hapjen e urës. Gjitha punimet janë kryje, nuk ka asë një arsye për mësë më shurë. Mënë të dirisht në më shurë është që është i vendimit politik. Ata ka një kërkes me atë sohododin, që aja me qenë se është në hartë këqëzës, që aja realiteti këqëzës të transferot dhe në realitet praktik komunal për një qashtë i tjilështë. Përveç që është e parës, më është dhe që sharake. Nuk ka asë një arsye dhe ndimi politik. Momentin që mirë dhe ndimi politik, atër është që ashtje e orve.
nështë të ditëve ku mund të hapë. Arifi ka shtuar se kurdo që do të rinis dialogu me Serbin, kjo është tema që do të diskutohet. Kurdo që do të takohemi, kjo është ndër temat që do të diskutohet me njerë. Për ndryshe, sot, 4 vjetë më pari, ishte hequr barikada mbi urën e Ibrit në Mitrovicë, e pasaj aty u ndërtua një park dhe një mur të cilët janë hequr më vonë. Derisa me fondet e BE-s, nisën punimet e renovimit të cilat tashmë kanë përfunduar. Ndarja e Kosovës si opcion për zgjidhjen finale me Serbinë po promovohet çdo ditë më tepër nga politikanët serbë. Por zyrtarët e lartë qytetërorë në Kosovë vazhdimisht e kanë hedhur poshtë mundësinë që të ketë ndarje të Kosovës. Se ndarja nuk do të ndodhë, po thotë edhe nënkryetari i PDK-s Recep Hoti. Hoti ka deklaruar se ndarja nuk mund të ndodhë pa e marrë Kosova, Sandžakun dhe Luginën e Preshevës, duke cilësuar këtë opsion si të pamundur. Madje Hoti thotë se në këtë formë do duhej të shkëputej edhe Vojvodina nga Serbia. Ndarja nuk është në rend të ditës, në të kundërtën nuk mund të ndodhë ndarja pa e marrë Kosova, Sandžakun, pjesën e saj në Serbi dhe Sandžakun, pjesën e saj në Maltezi. Nuk mund të ndodhë ndarja Kosovës pa e marrë Kosova, Luginën e Preshevës. Nuk mund të ndodhë ndarja pa u shkëput Vojvodina prej Serbisë, deklaroi tutje ai. Nënkryetari PDK-s propozon që faktori politik në vend të jetë unifikuar ndaj situatës aktuale në raport me Serbinë. Kryetari i Komisionit Parlamentar për Kosovën në Kuvendin e Serbisë, Milovan Drekun, ka thënë sot se ekzistojnë pikpamje të ndryshme sa i përket marrëveshjes përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Sipas tij, në njërën anë qëndrojnë shtetet perëndimore që mbështesin pavarësinë e Kosovës, ndërsa në anën tjetër qëndron Serbia dhe shtetet të cilat, siç thot ai, i përkrahin interesat e Beogradit. Ai foli edhe për vazhdimin e dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, për të cilin tha se kjo gjë varet edhe nga pala kosovare, si dhe implementimi i marrëveshjeve paraprake. Serbia është e gatshme për vazhdimin e dialogut, mirëpo kjo varet edhe nga pala tjetër. Ne duam të vazhdojmë procesin e normalizimit të marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit, mirëpo ajo se çfarë është arritur deri më tani duhet të implementohet dhe kjo lidhet menjëherë me formimin e asociacionit të komunave serbe, sepse është e pakuptim të diskutohet më tutje u shpre Drekun. Rreshjet e shiut dhe breshrit që filluan pas ditën e 14 qershorit kanë shkaktuar miliona euro dëme në qytetin e Rahovesit dhe fshatrat përreth. E për të përballuar dëmet, atyre u nevojitet ndihma e qeverisë, pasi që buxheti i kësaj komune nuk ka fonde të mjaftueshme. Kryetari i kësaj komune, Smail Latifi, u bën thirrje institucioneve për përkrahje direkte përmes një fondi. Shtëpi, vreshta, shumë kultura bujtësore janë dëmtuar në këto zona të Rahovecit e kjo situat u krijua si pasoj e breshërit dhe shiu të madhë, ku përveç këtyre dëme ka pasur edhe në anvisri dhe biznese. Një fat të tille kishtë pasur edhe banori Krushës së Madhe, Muhammed Ali Hoti, i cili tha se shiu ka lënë pas vetës pasoja të mdha. Kemi pas dëme të mdhoja, i kemi hudhë gjithë që ka pas dhe të lumë, sepse ka qenë pa mundshme me u shpetu. Ka qenë vërshimet mdoj dhe ka qenë pa mundshme me mujt me hek dishka. Depërtimi ujt në podrumet e shtëpis ka qenë bi 1.5 metra. Thot ka qenë niveli ujt dhe ka qenë pa mundshme me mujt me hek dishka me shpetu. Thot domat kanë qenë shumë të mdoj. Kanalizimet kanë qenë zonura krejtësisht, edhe pse ndoshta pse kanë qenë vërshimet jashtëzakonisht të fuqishme. Rreshjet e shiut dhe breshërit që filluan pas ditën e 14 qershorit kanë shkaktuar miliona euro dëme në qytetin Rahovecit dhe fshatrat përreth. E për të përballuar këto dëme nevojitet ndihma e qeverisë, pasi që buxheti i kësaj komune nuk ka fonde të mjaftueshme. Kryetari i komunës Rahovecit Smail Latifi ka theksuar se urgjentisht nevojitet fondi për investime të dëmeve dhe sistemi raketor antibreshër. Kemi vepruar si institucione, ju kemi dhënë ndihmë edhe qytetarëve, edhe farmerëve, po edhe njerëzve të cilët pronarëve, familjarëve, kryefamiljarëve të cilët realisht kanë qenë të rrezikuar sepse kanë pas ujë në shtëpitë e tyre edhe janë dëmtuar edhe anvisrit. Nesër kemi seancë urgjente
dhe aty do të kërkoj nga kuvendi që të na lejohet përdorimi i një fondi emergjent, i cili ka të bëjë më shumë intervenime emergjente ose sanim të pasojave të rënda, të cilat i kanë shkaktuar breshje dhe rreshtjet e fundit. Shqetësime për banorët e asaj ane shpreh edhe kryetari i fshatit Krushë Madhe, Selami Hoti. E pas një katastrofe të tillë, qysh nesër do të mbahet seancë urgjente lidhur me situatën e krijuar, me qëllim të dales nga kjo gjendje e vështirë për banorët dhe bizneset e Rahovecit, si dhe fshatrave përreth. Flasim për rajonin Ministri i Punëve të Jashtme të Maqedonisë Nikola Dimitrov dhe homologu i tij grek Nikos Kosias kanë nënshkruar marrëveshjen të cilën e quajtën historike për emrin e Maqedonisë, e cila do të quhet Republika e Maqedonisë së Veriut. Të dy shtetet kishin një kontekst 25 vjeçar për emrin. Nënshkrimi i kësaj marrëveshje u përcjell edhe me protesta. Ka përfunduar me buzë në gaz dhe përqafime konflikti ngrirë disa vjeçar për çështjen e emrit ndërmjet Maqedonisë dhe Greqisë. Në një ceremoni të mbajtur në presmë, ministri i jashtëm i Maqedonisë Dimitrov dhe ministri i jashtëm i Greqisë Kosias kanë nënshkruar marrëveshjen në pranë të kryeministrave të vendeve përkatëse, duke i dhënë fund mosmarrëveshjeve. Sipas kësaj marrëveshje, nga sot Maqedonia do të njihet me emrin Maqedonia e Veriut. Kryeministri Maqedonas Zoran Zaev tha se kjo marrëveshje sjell një jetë më të mirë. Tre deceni rreshavaf me spor. Tre dekada ishte e hapur çështja e emrit, tre dekada ankth dhe brenga për ne, tre dekada me frikë nga e panjohura. Prandaj ne gjetëm zgjidhje. Sot ne jemi këtu për të festuar marrëveshjen. Mësuam se duhet të marrim mësim nga historia dhe jo ta përsërisim atë. Kur ka paqe në vende, ashtu do të jetë edhe bota. Ndërtojmë ardhmëri nga themelet e së kaluarës. Me këtë marrëveshje, Maqedonia e ka rrugën e hapur për integrimin evropian dhe hyrjen në NATO. Dy palët e kanë bërë krenar gjithë Evropën për marrëveshjen e arritur, ka deklaruar përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian, Federica Mogherini. Kjo marrëveshje do të ndikojë për promovimin e paqes në gjithë rajonin dhe një shembull i mirë për të gjithë. BE do të jetë afër për të ndihmuar dhe për të kontrolluar çdo hap të implementimit të kësaj marrëveshje. Kjo është një ditë e madhe për të gjithë ne. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka përshëndetur në nënshkrimin e marrëveshjes së emrit ndërmjet Maqedonisë dhe Greqisë. Thaçi ka thënë se integrimi euroatlantik për Maqedoninë është i mirë për Kosovën. Si që dhe ishte paralajmruar dhjetra protestues grek gjatë nënshkrimit të marrëveshjes për emrin mes Greqisë dhe Maqedonisë, tentuan të thyenin kordonin policor dhe të hynë në perimetrin e sigurisë lartë, ku nuk lejoj të qarkulloj askush që nuk është i akredituar. Por policia nuk qëndroi duar kryq, e zmbrapë si turmën dhe më pas u lëshoi një sasi të madhe të gazit lotësjellës. Protesta pati edhe në Maqedoni. Opozita sot në manastir kanë organizuar një marsh protestues në të cilin kanë ftuar të bashkangjiten të gjithë, si që thonë ata të revoltuarit me politikat dhe negociatat që ka bërë qeveria. Ata akuzojnë kryeministrin Maqedonas Zoran Zaev se po fshej pasojat që do t'i ketë marveshja në të ardhmen. Ligji për ratifikimin e marveshjes të hënën pritë të kaloj në qeveri, ndërsa i njëti do të dërgohet në kuvend për miratim, për miratimin nevojitet shumice e thjesht, gjithësisht shumice e të pranishmeve në sal. Të dy shtetet kishin një kontest 25 vjeçar për emrin. Kolosi dhe idealisti i madh shqiptar Ukshin Hoti ishte paraprijës i proceseve që do të vinë më vonë. Kështu u tha në 75 vjetorin e lindjes së tij në tryezën shkencore Mendimi politik e shkencor i Ukshin Hotit për zgjidhjen e çështjes shqiptare në kontekstin evropian. Profesor, shkrimtar, filozof, intelektual, adhetar dhe veprimtar i shquar i çështjes kombëtare në Kosovë gjatë viteve 80 dhe 90. Ky ishte Ukshin Hoti, një ndër intelektualet më të arsimuar në Kosovë. E në 75 vjetorin e lindjes së ti, atë po e kujton biri i ti. Njëherë është deputet i kuvendit të Kosovës, Andin Hoti. Duke i bërë thirrje institucioneve tona që e vëngodhe disa armare, po duke uru shumë që vepra dhe bobet të cilat kanë qenë dëmbëtuara, do të ripotohen, po ato që nuk kanë qenë dëmbëtuara,
natyrisht me bashkëpunimin e tonë, familjes, do të botohen, që nuk kanë se dhe botuar dhe dash, të jenë në shërbim të gjeneratës tonë, të gjeneratës. Kryetari i komunës së Rauvecit, Smail Latifi, e vlerësoi lart veprimtarinë e Ukshin Hotit. Është thënë dhe ashtu duhet të jetë, të mëdhenjt, heronjt dhe martirët vetëm ditëlindje kanë. Ukshin Hotin e kam njohur ende pa e parë. Vepra e tij ishte bërë frymëzuese për njerëzit e rezistencës shqiptare kundër shtypjes e represionit serb të maskuar nën maskën e komunizmit jugoslav në fillim të viteve 1980. Ndërsa kryetari i fshatit Krushë Madhe Selami Hoti tha se Ukshin Hoti do të jetë përgjithmonë një ndër personalitetet më të shquara të kombit. Ne krushianët jemi me fat që kemi jetuar e punuar me profesorin e nderuar Bacenuk, siç e quani. Ishte rritur e burruar në këtë ambient ku nderi, puna dhe përkushtimi ishin vlera të çmuara. Pëmiria e tij nuk ishte qenë as pak e lehtë, mirëpo arritjet e tija personale janë rezultat i vendosmërisë së pashoqit. Po kur debati filloi, pati edhe kritika rreth tryezës, pasi konsideruan se është dashur të flasin njerëz më të avancuar të mendimit politik. E për veprimtarinë e Ukshin Hotit foli edhe presidenti Hashim Thaçi, i cili përmes një statusi në Facebook shkruan se Ukshin Hoti ishte frymëzues i shumë brezave për ngritjen e zërit të protestës për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, ka udhëtuar për vizitë zyrtare në Francë për të kërkuar mbështetjen e Parisit zyrtar për përmbylljen e procesit të liberalizimit të vizave. Gjatë qëndrimit në Paris, kryeparlamentari Veseli do të pritet nga drejtues të lartë të shtetit francez. Veseli do të pritet në takim të veçantë nga presidenti i Asamblesë Kombëtare të Francës, François de Raghi. Në atë takim do të diskutohet për bashkëpunimin ndërshtetëror dhe atë ndërparlamentar, ndërsa në mënyrë të veçantë për procesin e integrimeve evropiane të vendit, përkatësisht liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës gjatë këtij viti. Në këtë vizitë, kryeparlamentari Veseli shoqërohet nga përfaqësues të grupeve parlamentare në Kuvendin e Kosovës, nga pozita dhe opozita. Rekomandimet e dala nga Oda e Afarizmit të Kosovës për mbulimin e pushimit të Leonis 100% nga shteti u pritën shumë mirë nga bizneset, por jo edhe nga shteti, pasi që po konsiderohet si barre madhe për buxhetin e shtetit. E nga Instituti për Hulumtime Ekonomike në Odën Ekonomike Amerikane, thonë se mënyra më e mirë për mbulimin e pushimit të Leonis është shpërndarja e barrës të këtë dyja palët, bizneset dhe institucionet. Rekomandimi i dalur nga Oda e Afarizmit të Kosovës për mbulimin e pushimit të Leonis për 100% nga shteti, po cilësohet si barë e papërballueshme për buxhetin e shtetit. Kryetarja Komisionit për Shëndetësi, Punë dhe Mirëshenje Sociale, Besa Baftiu, rekomandimet e dalan nga OAKU i ka konsideruar si barë të madhe për qeverinë. Për të ideja që Ministria e Punës dhe Mirëshenje Sociale ka për ligjën e Leonis është më e mira. Kjo është një e mirë, mirë po unë po mendoj se është një barë shumë e madhe për qeverinë, duke pas parasysh se ne dim se kemi skema pensionale të shumta dhe si popull kemi dimi se jemi në një varfëri po të ishte të skajshme, prandaj do të ngarkoj edhe buxheti. Me sa kam një huri nga ministri, cili për mes medjave dhe këto kam dëgju, Ministri Punës dhe Mirëqenje Sociale, do të bëj një lishtë të veçantë për Leonin, e ajo më e mira që ka e pashë do të ishte. Visar Hapqiu, udhëheqës i Institutit për Hulumtime Ekonomike në Odën Ekonomike Amerikane, thotë se mënyra më e mirë për mbulimin e pushimit të Leonis është shpërndarja e barrës tek të dyja palët, bizneset dhe institucionet. Por rekomandimi jon ka qenë që pushimi i Leonis shkurtohet nga 12 muaj në 9 muaj, nga cilat 3 të paguhen nga bizneset, 3 të paguhet nga qeveria dhe 3 jetë pushim pa pagesë. Arsyeja pse kemi bën një rekomandim të tillë është se është pa që pushimi i Leonis prej 12 muaj po paraqet një barë bagi të rënd për biznese dhe si e tillë po nxit praktika diskriminuese në vendin e punës. Ndërsa nga ana tjetër, drejtoresha e Kupshtit të Fëmijëve Bardha, Gëzime Rexhepi, mbulimin e pushimit të Leonis 100% nga shteti e shesin mbështetje për bizneset, si dhe fuqizim për gratë.
Sigurisht që ka me qenë një stimulim shumë i madh për fuqizimin e gruas, edhe ka me qenë një mbështetje për bizneset, dhe bizneset gjithsesi nuk hezitojnë që të pranojnë personel prej gjinisë femërore. E lidhur me këto rekomandime të dala nga Oda e Afarizmit të Kosovës, zyrtarë të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale nuk kanë pranuar të flasin, me arsyetimin se janë duke diskutuar çështjen e pushimit të leonisë. Sipas nenit 49 të ligjit të punës, leonave ju takojnë 12 muaj pushim, ku në 6 muajt e parë të pushimit të leonisë pagesa bëhet nga punëdhënësi me kompensim 70% të pagës bazë. 3 muajt në vijim paguhet nga qeveria e Kosovës me kompensim 50% të pagës mesatare në Kosovë.